Zgjedhje në kohë pandemie. Prej orës 8 të mëngjesit kanë nisur procesi për zgjedhje në organeve drejtuese në universitete. Procesi zgjedhor po zhvillohet në 12 universitete të vendit dhe do të përfundojë në orën 16:00. Në Universitetin e Tiranës ka 3 kandidat për rektor: Artan Hoxha, Mimoza Hafizi dhe Kuzeta Sevrani. Për këto zgjedhje ka pasur kontestime të shumta nga ana e studentëve. Në Universitetin e Tiranës votojnë 718 personel akademik dhe mbi 25.000 student. Kontestimet normal që do jenë dhe do vazhdojnë të jenë, përderisa pesha nuk është e njëjtë midis studentëve dhe pedagogëve. Mund të ishte e gjetur në basë një mënyrë më komode që të kishin mundësi gjithë studentit të votonin. Për këto zgjedhje pjesëmarrja sigurisht nuk do të jetë shumë e madhe si zakonisht, por me aq mundësi sa kemi dhe me aq pesh që do të kemi të studentët, shpresojmë që t'ja dalim. Një pjesë e tyre kanë pasur pamundur, duke qenë se edhe me transportin publik kanë pasur problematika nga më të ndryshme. Mendoj që pesha e studentëve duhet rritet. Ata kanë një pesh specifike të caktuar në proces, normalisht që nuk janë të parëndësishëm, por sido që tjetë, nuk kanë përfaqësuesit e tyre dinjitoz. Ndryshe nga çdo herë më parë, procesi i votimit u zhvillua me maska, dureza sterilizues, por mbi të gjitha me distancë. E njëjta gjë nuk mund të thuhet për fakultetin e drejtësisë. Në fakultetin e drejtësisë ku ndodhemi momentalisht, studentët kanë ardhur të votojnë, por ka dhe studentë të cilët sot kanë vetëm mbrojtur diplomën. E në kushte të tilla është krijuar një bumbullim studentësh, nuk po ruaj distanca dhe ka për atyre studentë të cilët jo të gjithë e mbajnë maskën. Deri tani më duket pak situata e ngarkuar për sa i përket distancimit social, ndërsa kështu po prisim radhën tani për të votuar. Një detyrë që ne studentët kemi që të votojmë sot në këtë ditë. Duhet kishe pak më shumë peshë vota, jo? Po pse mos votoja? Ta jap edhe unë, kam edhe unë të drejtën time që të votoj dhe votova. Për maskat po, ndërsa për distancën jo. Mes kandidatëve në Universitetin e Tiranës është dhe Kuzeta Sevrani, e cila pasi votoi tha se me kandidaturën e saj tregon që është bërë pjesë e këtyre zgjedhjeve. Ne jemi përballë me dy aspekte, një që ka të bëjë me pandeminë dhe zgjatjen në kohë të saj dhe shifrat në rritje, që padyshim krijojnë dhe vështirësi për të kontaktuar njerëzit. Nga ana tjetër e kuptojmë që studentët e kanë vështirë për të ardhur këtu, por nga ana tjetër ka dhe një proces ligjor i cili është i lidhur me datën e zgjedhjeve në universitet. Dhe aq më tepër që problematika në Universitetin e Tiranës ka qenë e jashtëzakonshme, ndërmjet këtyre problematikave do të zgjidhen pikërisht zhvillimin e zgjedhjeve. Që unë jam futur në garë dhe po kandidoj, tregon që jam bërë pjesë e këtyre zgjedhjeve. Në Universitetin Politeknik që të procesit e zgjedhjeve është vënë re një prej kutive të votimit që mbante logon e Partisë Socialiste. Studentë lëvizjes për universitetin shprehen sërish sot qëndrimin e tyre për të mos marrë pjesë në zgjedhje. Zgjedhjet e sotme në universitet janë edhe më të turpshme dhe diskriminuese. Pesha e votës studentore mbetet 10%, ndërkohë që mungesa e studentëve në auditor e bën praktikisht zero pjesëmarrjen e tyre. Prej muajsh ka pasur debate në lidhje me zgjedhjet në universitet, por ishte Ministri i Arsimit që vendosi si datë përfundimtare 30 korrikun.